Si shihni ato misat cilat kanë ndërhyrje estetike shumë? Keni ju ndërhyrje estetike? Po filloj unë. Po kam ndërhyrje estetike në buzë. Buzë? Po. Është problem që të na nuk e pranojnë, jo s'kom ndërhyrje, jo e kom vetë, jo. Buzë i kom pak të frynme, ama jo shumë. Oke, okay, një misë që e pranojnë. Edhe është diçka që nëse e shenë një defekt, një problem të vetja, është mirë me ndërhyrje, pse jo? Pse mos me përmirësu një diçka që ty të pengon? A lejohet kjo? Jo. Normal, nuk u leju deri tash, po tash për shumë problem. Se është diçka mlena mosave. Kur ke ndërhyrje, para se me u zgjedh, apo pasi... Masi jo zgjedh. Masi, do. Oh. E, po, ma dhe i bën qatë dush. Gjithmonë mas zgjedhje, se edhe onë mas zgjedhje, se këndo. Ti? Mas zgjedhje, se edhe ti ke ndërhyrje të buzët? Të buzë. Vajza tjetër? Jo, une jo. Nuk i jasë një ndërhyrje? Alas këmba. A është e mundur? Ashtë. Oke, okay, interesant. Nëse do t'ishit ju ato që zgjidh një misë, imaginojni, tani ju jeni juria, qëfar do të dërsonit më shumë të tek një misë? Me fillon, për kana e artit, gjithmonë e kam vlerësu bukurin tiparet e ftyrës, kufizimet e ftyrës, të ftyra pak makatror, vetëllat naturale, sytë pak me ngjyra, më të veçanta, këto me ndaj që unë i kisha po ma si bukuri naturale, i kisha zgjedhë. Po gjatësia, pastaj? Gjatësia nuk lunë shumë rol të një mes. Jo, të modelet po, ama të një mes jo shumë. Qa kështë vlerësu ti? Normal ka shumë rëndësie bukuria, ama ma shumë në famën që është inteligente edhe është e pjekne. Bëhet vlerësimi kur zgjidhen misat për këtë aspekt? Po. Në çfarë faza? Nuk mund të shamoll me shku me përfaqësu vane nëse ski nëse nuk den shumë, ski njohuri shumë. Edhe kjo është një ndër paragjykimet për misat, që misat nuk janë të mëshme, është e vërtet. Ama në realitet misat duhet më kanë shumë inteligjente dhe duhet më ditë paktën dy gjuhë. Paktën dy gjuhë. Sa gjuhë din ti? Anglishtën, turqishtën. Anglishtën dhe turqishtën? Shqip, anglisht edhe gjermanisht. Edhe gjermanisht nga pak? Shqip, anglisht. Do më thonë edhe anglishtën, okej. Okay. Kure prezentoni ju Kosovën, për shembul? Dhe dikush ju pyt, cilat janë dy karakteristikat vendit tuaj, cilat janë ato? Bukurit natyrore edhe... Bukurit natyrore të Kosovës, për shembul? Për shembul, gryka rrugoves. Gryka rrugoves. Kaloja në Prizren. Ka shumë bukuri që nuk më në shmindo. Janë shumë. Tjetër? Po janë edhe traditat në shta. Po edhe traditat, po besoj që ka vende sa dush me folë për bukurit të Kosovës. Po bukurit e para, e dyta, qka ka të veçantë Kosova, që ju e prezentoni me krenari? Traditat tona. Veshë. E kultura jonë. Veshë të ajo është pjesë okay. Traditave. Po di. Veshja dhe ushqimi. Ushqimi. Edhe Prizreni, si bukuria më e madhe e Kosovës.